Në këtë punë ne femër që dojmë i kërku falje, a ke? Falje. Se s'ke mujt me ja thonë. Unë falje ju kërkoj gjithë atyre gocave që kanë bo abort me mu si pak a shumë, në qoftë se kuptoni. Dhe është diçka që You know what I mean, më vjen shumë keq, as ka nuk do ndodhur, doja të ndodhte ajo. Ka ndodhur kjo. Po tash unë jam një 31 vjeç dhe vi nga një kohë tjetër jete, kupto? Njerëzit kanë qenë shumë më të pasigurt që për vendime që marrin jo sikur sot. Po, Kupton se sot 20 vjeçë, 20, 20 vjeç që mbo baba, kupton? Pavarësisht. Po, e po baba. Po, unë e kam i çun, ajo është 10 vjeç, jeton në Zvicër Mashallah, me jetë gjatë. Jeton me mamin atë? me mamin, po. Jeto vetëm. Jo. Pyeta mos jeton me limin. Ka fillu ai puna, ne është sistemu kështu mirë. Ai thot E më mirë, ai thot batutë jeto, bukur, ai okay, thot morëm jeton në vesh. Zvicër, Normalisht, ky thot jeton me normalisht. mamin. E bonet fort, mirë. 10 okay. vjeçë bush. Vazhdojmë te tema 10 tash. vjeç është. Unë jam Eno, nëse nuk na keni ndjekur akoma, subscribe, follow në të gjitha platformat tona tek Andale Ala.